Jo, përshëndetje Shqipëra, mirë se erdha te një video i re për gaming. Shqipëra, sot është një lojë shumë e veçantë, po mendoj sa i përket frikës. Nuk është domethënë diçka që jena mësu te ato tjerat, mirë, por kjo është diçka shumë e ndryshe. E kam fjalën Shqipëri për lojën Iblis. Okej, tash e di se keni menuar me para shtu pyetje vetes, a ju s'mundni. Mua më keni me para shtu vetes pyetje, keni më thon Iblis, on është ajo që po menoj. Po, çaja që po menon është te ky është Iblisi, të më thon. Okej, mos ta përmendesh shumë këtë fjalën e këtij se zban. Si po kshirionat? Okej, po dini se po kshirionash, edhe pse që bëhen të vërtetë, ta të më thon Iblisi, e u bilojmë në shetona. Gjen pak po do të më ikse tema se dhe më thonë kjo konë, dhe më thonë mbreti i ketë dreshtjeve shejtanëve, edhe po, është loja e ti. Shkojnë në shqipe pro play game. A jeni gati? Ok, para si me një shqipe kësoj lojes, bjo bëja dhune, bismillah, se... Ok. The incident took place in the village of Yakapinar in Ankara. Të që ke shpija ka ndodhë që kjo rast të në Ankara, Turki. The village is very religious though, because there are too many paranormal events in the village. Që a tha, që o gja dhe me thonë kjo gruja që i ka inja ja në barëk drejt që e kësis. Okej, okay. Pse pe luj që të luja be pe di që ako me ndodhë be, rëpt. Okej, okay, kum po që pe plët video kum po dhe me thonë në për YouTube në për kështi kom po video dhe me thonë që i ka një drejsh një trup e që si sen amo Shqipe që ke loj nuk është nga para se me janin Shqipe kësoj lojes pju rekomandoj edhe pju thëm kështu si ku shok mu kon që se jini dopt për kësi loja ju lutë të mos e këshu një qëtë video unë për kam që mu kon të shmitore që ti si të këshu qëtë video. Shumë më në kjo dhe me thonë që se je i fort, okej. Okay. Adin, nuk është që ka mutut, këtu adin, jo, për shemë që ki mutut, amo, ka të bëjnë shqipe me qatu. Për shemë të nështë të akëshu që të videon mirë, po, këta e në senet vërtita që i ndodhen edhe të na. Bile edhe njonit i ka ndodhen, nuk po du me cek me emër dhe me thonë që une e një, Minel iblis. gjinneti wen nas الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. Bismillahirrahmanirrahim. Okej, shipe, Allah i rujtën dhe mrujtë edhe mu. Shipe, okej, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Shipe, po më pëlqen që kjo luaj shumë mirë, po shipe, po du më ju thonë diçka, ma zjeni toj po, ju thash e kanë bo turqët që të luaj, edhe turqët e musliman, që shpeshini shipe ka shkojnë atë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, Allahu Teala edhe qëto. Je musliman mirë po halo nuk i kumësu dhe me thonë nuk e kuptaj shkrojnat nuk i di me lexu mirë po besoj se qënë shahadetja po nuk e di, nuk e di. Okej. Okay. Shqipe edhe mazi është loja dhe me thonë këtë bëj me fejnë islame. Unë e respektoj këtë fit. Ti shkon edhe katolike, na kena pos, kena lujt loja edhe që u konë dhe me thonë me prifte, me kryq. Mirë po në që nësë dhe me thonë që ka lidhje me gjinë dhe me qësisen e Shqipe. Po kam qef që të videon me bon pasharje, pa full keq, pa kish, dhe me thonë vesh me lojtë serias. Edhe pse shqipon të mudre zemra, se kjo është një lojtë që është ka të bëjnë për një me qonë të ndodhë në realitet, se kjo është e vërtit, shqipe, kjo është e vërtit, është njën nga shtyllët e imunet, që ose besën kësi sen, okej. Okay. Okej, okay, bismillah, vë rahmanu, rahim, që shpeshin i shqipe jena konë të ledzu kuram, të po, të recitu, edhe, të me thonë jena në dhomen e faljes, që të ku falët këtë djale, në fakt, une, amo kjo djale, okej. Okay. Okej, okay, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Okay, shqip, edhe ky djali vetë të thon kur pi hap dyrat, po thot Bismillahirrahmanirrahim, emrin Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit, ky djali po thot. Shqipe fok ti, po tut ma shumë, po të friksen, kur peshe këtë djallin që o të full arabisht, kje pe bën lojnë ma të frikshme, kje po të regën se këta e në dëvërtit, o zët, o, okay. Shqipe jem të friksu me lujt, wow! No, no, të kosh e i thot, mila shtin. Shqipe jem të friksu me lujt, që të lojt, pasha zotin amon. Okej. Okay. Ozat, ozat. Ozat, çka më kje lojt, pasha loj. Ok, që të pas ka të gjak, ha? Ok. Ok, këto është qabja. Mejka. Oh, ter, ter, shumë ter. Ok. Ok, shqipe që kja foto, ja s'pon pëlqeni. Që kje foto ja s'pon pëlqen heq. Kena orë në dhomën e... Nuk e din kujt dhomë kena orë dhe është besoj mësa dhoma e prinderve të këti djallit. Shqepe pon pëlqen që pos ka në gjdo vend dhe me thonë fjall arabisht, fjall zotit, sura, këpë dhune. A dhe është mirë. Është mirë a din shqepe kur kikë si senë në shpisë, në mbru është për gjdo senet. A mo shqipe pare se me lujt këtë lojen mu më tha ty dhe me thonë si që po t'kallëzën tha këtojen tha vetëm që të friksen për shemo gjindet nuk mujnë me të lëndu edhe është e vërtet edhe një islam ata nuk mujnë me të lëndu ty pa lejnë Allah dhe me thonë nuk mujnë me të lëndu vesh që të mujnë me të friksu mirë për ti duesh më kohë një fort vesh me pos durime edhe adin kur qojsh kësisen e vesh me përmen fjallën e Zotit edhe adin nuk të friksu vesh. Okay. Të me thonë shqipe që kjo në shpia që pëndodhin, në fakt të shpia jeme kja, po pëndodhin sene, për që ato këtë djali për recitën, kurën, okej, okay. Për du të me shku poshtë, a? Okej, okay. Bismillahirrahmanirrahim, okej, okay. A, që ka këtë poshtë, që ka këtë poshtë, find the key, me gjithë qelsin, find the key, aha, që tu do me thonë shqipe koka qelsi, për me dol jasht kësoj shpis, teme, dhe me thonë, me dol jasht, atin mu me ik për kësoj shpis. Okej, okay, për me gjithë qitë, find exit key. Oh! Okej, okay, shqipe dhe me thonë, qëtu është dira për me dol kitë për jasht, të ndërsa qëtu është për me i të na i dhunë. Okej, okay, bismillahirrahmanirrahim. Okej, okay, qëto qenë, qëtë qenë këta ftyra, po është zutin. Okej, okay, shqipe që ke fotoja, po më frikësën t'i shka, nuk e ti. Po më frikësën. Shumë tërë mërë e kënejna me shku. Ky djali s'po s'ka dritë në këtë shpi mërë e okej, okay, kënë harë në kuzhina. Okej, okay, buka. Sëmuni, thojnë edhe, okej. Okay. Që shë po s'ka lonë këtë venin, ku mës me i gjindë këtu, o, burë. Që shë ka lonë, duhet, manen me shqipe, duhet venin më konë shumë i pastru, më dhe, për në shpi, ku do të qafë, dhe me thonë du të më konë venit gjithmonë i pastrum. Se nuk konë shmirë me lonë pa pastërti në shpinë tonëve. Se so mirë. Ok, që ajë lusteri, po luvët be shumë. O, oh, be kushe, interesante kanë bon këtë lujë pasha. Ok, që ke dira s'po hopë, ka ku ka e mbyllë. A më këshu beshive që që kanë bukë këtë lujnë këtë si për në me që perdet pasha zotin. Televizorë që ki ploki. Në është a gjukon që mekja pasha zot. Që të figure që për ku kanë gati. Adin realet njërë. Oke, okay, nële radionin. Që kërë radionin zako ka kënë të bënë zhjurën parë. Se thoshe më në pëse po bënë thoshe më find the key. Oke, okay, po duhet me gjithë qelës atash. A e nële që të radionin. Aha. Po mu i kje dhe fjokat. Po mu i kje këta fjokat mikëshyre. Po këta fjokat s'posën kur gjon. A mu i me thejmë telefon. Dikan. Sa më shtura mërë. Dy natës. Ku kënë unë një kojshë. S'posë këtë mujtë me bunë këtë lujen. Pak ma të frikshme a.
dy natë, zej, paramenon. Paramenon i shqipe ura dy natës. Ta është do të me gjithë në një qelës, shqipe dhe mija. A mui me lezu ala kurën? Ja, së po bërë. Okej, okay, po shqie që tu që ka në qelës, be. Përse edhe një mi kontrolu dhumat. Okej, okay, që tu ku ka një litera. Break the spell, find the key to the exit door and escape the house. Okej, okay, me gjithë qese në make pishpis, po. Jam tuke u mundu edhe unë duke kërku qatë qelës, po. As... Oh, oh, okej. Okay. Ku kish mujtë bëshipet e mija mu konë qelës, e? A, mos kini na ide, parë zote. Okej, okay. Ajte qëtu ishë alla. Jo, bre. Apinini qëndë, apinini qëndë të le, shipe. Shipe thot edhe, do me thonë, në kurën edhe e që kanë thonë ata, do me thonë, kur të le qëndë, djetë se pëshojnë krijesa tjera të zotit. Por që ta po thëmë, shipe, kjo loja po është maj frikshme, shkaku që kanë botë turqë, se ata dinë adi, e dinë ata që kanë është... Oke, okay, qyre, qëfar foto e bukur. Oke. Okay. Nuk e di me shqipet e mija ku mundet mu konë qaj qes pa shasë sot. Allahu Akbar, la ilaha illa Allah. O, shqipet e thot mi ka shti krajnis, mi ka qënë tru. O, zot, krajnis, mi ka qënë shumë ftot për më vjen. O, zot. Bismillahi urrahmani urrahim. Kukë e nona jeme mërë. Okej, okay, kure prej ka qëtë fotografin, boni zonë që atje ishala mërë zët. Shqipe edhe kjo djali është e përmend vetë fjallet e zotit. Për të bismillahi urrahmani urrahim allahi. Mërë dhe me thonë këti përmendin që këto ata smunjë kur gjome të bon po apet. Apet freak of law. Okej, okay, që ke dhe jam shilbe. Që edhe që kemë shilë qëtu, për që tonë po thonë. Së ta ka dhona, okej, okay, shipe që po du ta shonë është me shku nëltë. Shola nëltë s'ko kur gjonë, zëtë. E që kojnë amas pari qëtu. Shipe, në që të dhomë qëtu s'kanë shonës me i gjindë. Para me në kitë shenë, kitë fjallë të zotë, të libri. Qëtu mrena s'kanë shonës ata me i, a pësënë. Po kënejnë arrinat. Pasha zote, njën të freksu se sim të mujt. Sim të mujt me gjithë qatë qesën, vëlloj. Kusho të bombe që shtu që po mishti një, thët belonën. Lejle, hejle Allah, pasha zote në njerës të mi. So më rrën kje e dhe të demi shti mërë burës dhe që... Dhe që shëm të lujtë mërë në në këtë loj. Që shpa njën tëk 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 të ecë. Ah. Shepe, pasha zote sim të boj gore. Kush mundet tash jash me dolë. Kush mundet mërë tash jash me dolë mërë pi frikës. Okej. Okay. Hajde, bismillahi urrahmani urrahim. Okej, okay, s'pos ka kur gjonë shpesho. Edhe këtu s'na ka në nas një qelës. Shkojna për shqip edhe pusht. Edhe njerë pusht. As një qelës bre. As një qelës. Pse? Ose shqip e besoj se loja është e bo me vetë mu vënu. Shko koj qelës edhe din. Na shta dikur e gjojna, mo na shta on loja e bome për me të friksu pak diri sa taki bol, sa i në ta gjezën qelës një pale ku. E kanë bo turqt këtë loj, edhe ata, shqipe turqt jenë musliman, që shjo thash, ata din qësh me të friksu. Musliman, që jenë musliman, të dëvoqëm ata friksuën se besen që është kjo e vërtit. Ata që nuk besen, ata thënë, se reno kja. Me unë me valla, nuk po thëmë unë, nuk pe livdej vetën. Wow! Okej, okay, vish pak, bismillahirrahmanirrahim, që ke dira qëtu, a ke shqipe qel? Kur kontrolojsh a poras, mshilu kon. Ok,
Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Kushon ky beba. Pashallahin, kushon ky beba. Ish pak, o zot, okay. Ushtar ku ka kon, do me thon. Okay. S'po hapa shta fiokat, për nashta du t'me pas nai, nai, Chels. Pampuri ky, koftoria që mi thon. Okay. Oh! Wow, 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 wow! Ah, dira u mshel! O zot. Ok, shipe, kët. Ok, shipe, kët që kem të po, shipe, është qatë kuklon që to. Pse se që të kuklon dut. Ok, s'pi bën kur gjon kësoj kuklës. Po thamë së dut me mor, me dishka po s'pe mer. S'pe mer. Ok, shipe më së dut shipe të mija me do... Wow! Oh! Ok, më së dut shipe me do ljasht. Se pe po bëjnë pe qështu dyrët bësa keq pe ozët, ozët. Shumë keq që ta dyrët bëjnë të bëjnë qështu. Ok, shipët e mija, e di se keni me thonë që onë terë, se e pranaj, e dhunë onë shumë terë. Ok, shipët që tu, dhe me thonë, vish pak. Ok, që tu kemë, që kojna, Mësko, diçka qëtë, jo, që kojnë apraqenina. Bismille, hajde, o zëtë, mësë më qitë kërqa, bismille. Okej. Okay. Ah, asë një qëllë, sa? Së pësha. Shqipe, që kojnë apre naltë. Që kojnë naltë. Okej, okay, shqipe në qëllë se... Oh, shqipe në qëllë se ndodhë nëjë senë, unë ndjekë, po shamon nëjë... Wow, wow, wow! Bismille, vërëkman orëkim. Bismillahirrahmanirrahim. Qa u bon bre? Pse be tërë shumë s'po shakur sh... Qem të po kur gjojnë shqipet e mija. Okej. Okej, shqipet dojla, shqipet mas dikuj se shumë tërë, pasha zot. Nuk i di jamon shumë tërë. Shumë tërë kanë bon këtë lojnë, ma ja janë këta normal, ej. Shqipet, mas e lune që të lojnë që se jini ju thash. Okej, o shqipet, kur be moj gjojnë qatë qilësën. Ella tiki nga kja shpi se pasha të madhe. Ela ti u nëndrojma. Okej, okay, tash pa kanë dhonë një flashlight, një dritë. Oh! Oh! Bismillahirrahmanirrahim. O zët. O zët. O zët, a janë këta normal, që janë të bunë këshyrë. A janë këta normal. O, kujson kje kukla këtu që kema i rët. Se di pse s'pi hop që ta fiukat. Qes po duhet. Qkojna për në alë tapet. Qkojnë qaj që din alë për dritore, a? Okej, okay. Në banë një zakonisht s'po ka kur gjonë. Po, po du të me kontrolu shqipe se qështu është loja është e bombe që du të mi eksploru senet, du të vesh me jetës për me interesant të ndhome në faljes kur gjonë nuk pëndodhë. A bësheni shqipe?
A përshirë në qëka do me thonë. Okej. Okej. Oh! Oh! Ej? Ej? A bën... Falë... Okej, kur gjonë s'koha, vëshpo duka me kalu. Që kjo të lopi u ka hop. Oh, alhamdulillah, shipe kena mor qelsin. Okej, shipe kena mor qelsin, shipe dhe minja. E kena mor qelsin. Oh! Shipe, diçka jem të po që ti të borë. Pasha zotis, djajni të e po ju. Nuk përdu mjë afru ma ofër se... Oh! Zat. Qa dirë. Oh! Qa pet kukla, pasha zotin. Këshyre, këshyre. Nuk e di shipe qka janë të mdojnë mu që ta kuklat. Okej, okay, e hopëm dira. Pse për po hopët sa ka dalë me tishtë një jethët. Wow! Kena ardhë në dhomën e neje, që tu kurinë. Shqipe, shqipe, një met tipik si turqt, që e kanë, turqt e kanë marak. Qështu, që këtu shiltja, kauqi, pampuri, trezori. A bën me kohë? Bismillah. Allahu la ilaha illa hua l'hayu l'qayyum. La ta khudhu sinatun wala naum. Lahu ma fi s-samawati wa ma fi l'ard. Man dhe lëdhi yashfa'u indahu illa bi idhnih. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء بسم الله الرحمن الرحيم What the fuck is that choice and push zotin? Oh, the billahi man, shaitan of Hachim. Bismillahi man, Allah. Bismillahi man, oh, whoa. Whoa, whoa. Shepe ta shakum nis me dëgju zona. Sikur, adin, zdijajni tu e dëgju ju, ne jam me ndëgjuse. Për dërni edhe ju ndëgjuset, ma mirë e i dëgjani këto zonat e vogla, në background. A mu jam të një zona, sikur... Kusha të bom për në qështu... Ok, shipe, qkojnë apra drejt. Qa te ku ke qa e gruja. Qa ja... Nuk e di a ke grues, shqipe, nuk po kam që me dhonë grues, se Allah e di ma mirë, vesh. Nuk e di shka kja, vesh, po shka qerejna, ka on, ka, qaja ka ka shku. Ok, tash dy karrika, por as ke vetëm një, e rëzug me tash dy. Ok, ok. Sinner. Sinër i bjerë më katarë. Më kote e që bënë më katari. Se une më katarë, të fakt, gjithë kush në botë të më katarë. Gjithë kush bënë nga bibë në botë, po du të më pëndu të Allah, të Zoti. Shë që, zdo me thonë që, me bënë, zdo me thonë që me bënë më kote ti me shkryt këtu më katarë. Allah më gjykanë, jo ti, a më rëvesh! Yeah.
Wow, e bërë që kjo kukla gjënë të mishtini, e thashe për Qyre sakicën e ka prungë dash ofër vitit. A ke që kjo sakica porës mëre? Okej. Shqipe, qkojna për qëtu tash. Qkojna qëtu mëre, ha? Këtu s'pos ka kur gjënë mu. بسم الله بسم الله حسبي الله ونعم الوكيل شيبا چونتون دو ما شاء الله ايني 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 تم بارسيال يوتيوب apo e keni mshe syn nuk e di çonton do vallai mall vallai mall Vallaj mal Qëtu që ka mëre, ku që ka dhejtë këtë televizorin Ish pak Qëtje, ku shon kjo vojtë zë mëre Së për diamelon dhejtët a nolët, ma mirë për noli se Ma zë kja dhejtët për noli Men, si jam të dit o vlo, si jam të dit o vlovi Wow, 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 wow I mora qelësat Pasha zodin e mora qelësat Okej Tash nuk pedian është qelësi për qëtu A për të qaj e dirani Okej, po ina një qëtu Po druma O, po druma t'jen Po druma t'jen të frikshën për zëtë O, Allah, jo në po drum, bre Jo, jo në po drum O, O, jo në po drumë, o, njeri, se o i frikshën po drumë Ku kene orë këtu, po, sha Por, zotin, o Allah, po më dregan, ku kene orë këtu Në po drumë, po, amu Që ka unë kjo venë Okej Shqipe, që vorri pasha zotin A bën me di qka po bën vorri në podrum o vlo Qysh mundet njëri me qil një vërë në podrum Son fer, nuk on është kja Qepse gjindët shqipe më ka një mund shpi Qepse që qka po bën vorri i midis shpis Mrena shpis, qka po bën vorri o zot Son e lejushme kja Ok, qëto ku ka një televizor Po s'po kallët Po ka një televizor po nuk po kallët S'po kallët Më këthu jo dhe njerë nalt S'po muj nuk po ha po dira Pash okej S'po ha po dira me doli jasht مره بسم الله بسم الله حسبي الله ونعم الوكيل اوكي بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم Okej Qkojnë edhe një, okej, qëto Wow Wow, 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 vore me gjak Parës nuk ke vore me gjak parës Parës nuk ke vore me gjak, unë e mojnë men shumë mirë Okej, të shkaj keqë shqipon të ndodhë OH What the fuck Oh Që bënë falë, së po bënë me përmenë kësi fjallë në këtë luj, se së mirë Qonë që aja përë zotin Mos më thë që komen për mlelë, mos, po shalloj mos më për mlelë, mos
Ote djal, këna dova se unë adin ti qajnë lojk. Thuj na i sen, një tik. Bismillahirrahmanirrahim. Audhu billahi minash shaitanir rajim. Ik të tja, ik! Oh, okej, okej. U shduk. Okej. Qëtu shqipe. Një zonjëm të njimbe. Si Azët, qëfar loj. Okej, okay, qëtu më zdo. Qëhon kjo sen. Mos ka një mërë qëtu po qëre duret. Mos ka një qëtu nërë. Nese, nuk e kena mendjen me shtin kryt na qëtu po është. Me këshirë qëka ko. Qërë kuklapet. Që kjo kukla shepo të më shtin dyshime. Nuk e di pëso. Pëso të mu shfaq mu që kjo kukla shpesher. Oke, okay, besoj mas ma ka hop tash dirën. Oke, okay, që tuon të shkryt t'i shka. Find five dolls and drop them into the grave. Gjenj për thët 5 kukla edhe vendosi ati në vër. Aaa, këta kukla që i peqe. Oke, okay, ishallon kje dira qelë këtu nalt. Ok, po una qysh me gjithë kuklat, ku dera më shilë këtu nalt. Jo, kur qon. Ok, një vazhjur me në derës ku të hopët. Zarë mos më ka hopat derën atje nalt. Ok, qëkojnë është i përpro atje nalt, ta është bëse që më ka hop derën. Që son kukla. Që ta kuklat nuk e di që ta kuklat qipe. Besaj kit kan. Okej, shipe tash duhet na me gjith 5 kukla. Oh, që a muj me mor. Po, yes, okej, në regull shipe të mija. Okej, që tjetra. 2 copa. Na vyn shipe edhe 3 copa. Okej. A ka këtu nëj kukull? Po. Edhe dy copa në vjum. Që edhe nja. 4 copa shqipet e mija. Edhe një cop në vjum. Edhe një kukull. Qëtu, që kjo është dhoma e fundit. Qëtu duhet me pos, 100%. Edhe një kukull duhet më konë qëtu. Kun është mërë? Po është zotën edhe kukullën e fundit. Shurej, kuklën e funës den me maqit. Ok, besej se o mas du të bukon push diku. Mas e kena mor mërna 5 kukla e si në të e dit. Më duko qka 4 mërë. Ok. Qure kuklat? A thash? Qka përshkur mërë birë, kibrit, bulve, bebe, kliri, jak. Nuk për kupte qa po thot, nuk për përkthen që ton. Kukën edhe 4 kukla shqipe, a pishojsh? Ok. Qëtu në televizor po s'ka dollë qaj vojza e njejt që më dilë ke porës atje nalt. Okej, okay. Edhe ta dhejz me dhatë televizor. Find fire and burn babies. Po thët gjenje një zjarë edhe digi bebat. Zjarë, ku me gjithë zjarë mëre? Okej, okay, mos ka thonë kësi qibrita, kësi fillet të qibritit, asi shtoga. Okej, okay. Se sa për flokën, unë e di ku on floka. Floka on është të qaj pampuri, shqipet e mija. Qëtu, vështë ta kolla që televizor një të vënd drit pak. Qëtu, për në vyn shqipe neve edhe fillet të qibritit. Fillet të... Okej. Okay. Nala ma mirë se... Okej, okay, qkoj në natë këshyrë në mos ko që si fillet që briktit. Isha Allah, më rezët ko. Hajt më rezët se...
që ke loja më ka trishtua, pasha zot, nëse kini rraj, më ka trishtu që ke loja. Nuk... Ah! Fillja që britit! A thash! Fillë të që britit qipe, se vetëm e qasi kolët, shkreps, shkreps, në loj nuk qesin shkreps, pos që britave. Edhe këta tush të kanë... kanë marak. Ok, shkojnë shqipe për... Shkojnë për... Shkojnë të pampuri. Edhe që tonë zjarë, por nuk për kolë bre. Ato. S'pe kolë bre burë. Ose ndosht ta vetëm e ka kolë, atin se qështu ishtë loja. Shkojnë apra në për drumë shqipe. Burn the babies. Oh, i kun call. Okay. I kun call baby bata. Okay, shipe. Okay, mazi i kena call baby bat. Mazi i kena call baby bat shipe tash besej kuklat. Sa tash baby bat kuklat. Besoj besoj se kom me nalvon neve diçka tash loja. Se që tu po çkruj ke çka me bon. Find fire and burn babies. Okej, unë e Diego i kolla bebat. Oh, ma kam shil deran. Jo, deram shil. Çka u bon mërë me vorren? Çka në kë kryje mërë këtë? Kryte lopo sa dashit a... Okej, okay, qka jenë këta bebat ku kanë bon shkrum? Këta skeleti kocat nuk e di shqipe qëtu asë një qëtë nuk po ma jopin. Nuk e di shka mo... Qura pet durët. Te kjo televizori asë këtu nuk bagandon asë një qëtë. Ok, shqipe, ma kanë hop dirën. Se për një. Ma kanë hop dirën, shqipe. Mës parashteni pyti kush ta ka hop. Se nuk ka përgjigje, ma ka hop. Ma kanë hop dikush, ok? Ma kanë vendosa për një letër. Adhe letra për shkryun. You broke the spell, find the key and go. Ok, merë qesi. Po thët e ke këput spell. Po thët e ke këput lidhjen. Lidhjen e gjinve, nashta me mu. Dhe më thonë, e ke këput lidhjen, po thot, gjenje qelcin edhe ik pikso shpis. Dil jash, po thot. Ok, një sushinit dhe po, mu ka bloku loja. Dhe më thonë, loja pas ka pak bëg. Që i bjerë si adin pas ka problem loja. Dersa që shkesht ju thonë, shqipe, une kryta lojnë mirë, po u ka bloku aty. Kore posh, dhe më thonë, që kum filmu, nuk isha filmu asë gjon, që tu në fund mu kish bloku, nuk e di pse. Mirë po, shqipe, vetëm e kum qitë qelcin në kuzhin, kum ik nga dera dhe kum do ljarë. Falemderi shumë që e gini këshur që të videojnë dhe në fund, po thëmë që së korë që ke video shumë e frikshme edhe jeni frikshu sa do pak, kalëzene që to me like, komentane, që është ma moda për mu subscribe, Allah ju rrit kata që shkëni, miru po, shëshemi shumë shpejt në video të rrasë që vinë, bye!